Shiko, unë sot duhet të sjeroj pak pozicionin tim, do flas si teolog ortodox, si besimtar ortodox, po jo si përfaqësues i kishës ortodoxe, që mos keq kuptohemi. Ky është libri që përdoret kur duhet të ndëshkohet një prift, quhet Pidhalion. Pidhalion në kupton nga greqishtja timonin. Kisha ka një timon, ka ligjet e saj, dhe kur një klerik përfshihet në të tilla aktivitetet, skandalet ashtu quajtura, ky libër vendoset në aktivizohet. Dhe në bazën e këtij libri kisha të ndëshkon ose nuk të ndëshkon. Pra është një rregullator, një po, status i veprimeve dhe ndëshkimeve. 2000 vjeçar, pra kisha nuk është se më thua si reagon shoqëria, nuk është se filluan sot edhe tani wow, çfarë bën. Do janë 2000 vjet. Janë 2000 vjet ka që nga Bibla njerëz që shkonin me vjerrën e tyre, bënin çeste, bënin skandale seksuale, dhe kisha është e përgatitur për të përballur me këto situata. Ndërsa ne jemi shoqëri që vim nga komunizmi, po, ne me pak dieni, për mua, dhe ne duhet tani të përballojmë këto trauma, të cilat duken më të mëdha se ç'jemi mësuar së paku. Për mua dhe shoqëria ka një pjesë të hipokrizisë së saj, domethënë unë dy reagime kam parë, ose ka njerëz që thonë edhe priftërinë njerëz janë, dhe sigurisht që po ty futesh do t'ju gjesh gjëra. Po t'i futet paloma, për shembull, t'i them unë ca emra të tjerë, do gjej dhe më keq. Po unë se bëj, sepse qëllimi ynë nuk është të degenerojmë klerikët, siç paloma tha që mund të ishte qëllimi asaj gruas. Po të bëjmë misione për të degeneruar klerikët, ka shumë të tjerë. Do t'ju jap tani artikuj dhe raporte se çfarë Vatikani ka probleme me abuzimet seksuale nga të gjitha anët, domethënë. Të njëjtat skandale seksuale bëjnë dhe mjekët, bëjmë dhe ne pedagogët, kemi dhe ne raste kur ngacmojmë seksualisht studentët tanë, etj. Në Amerikë ka plasur në për gjimnaze, gra, femra që abuzojnë seksualisht me nxënës gjimnazit. Do me thënë, nuk është vetëm që e bëjnë klerikët, e bëjnë dhe klerikët, po e bëjnë njerëzit, është natyra njerëzore. Pedofil do gjeni kudo, homoseksual do gjeni kudo, imoral do gjeni kudo, adulter do gjeni kudo, kudo. Tani, problemi, pra këto nuk e prek besimin, thuati. Jo, nuk e prek. Sigurisht si ka njerëz me besim të dobët që mund të zhgënjehen, por që një njerëz që ka një besim të fortë nuk e lidh besimin e tij me priftin. Për shembull, unë që jam besimtar ortodox, kam pas një rrugë të vështirë dhe unë në besimin tim, por kam kaluar dhe zhgënjime, vetëm me priftërim, po dhe me prellat të kishës ortodokse, se nuk është momenti këtu ta interofej jetën time, por nuk e kam lidhur besimin tim, dhe pse një moment jam tronditur me klerin, do me thënë e lidh direkt me Zotin. Sigurisht kleri ka rolin e ti, ka përgjegjësitë e veta, nuk i lejohen këto sjellje fare, absolutisht, që kanë nxjerr emisionet investigative, por me aq sa kanë nxjerr të dyja emisionet investigative, nuk ndëshkohet askush. Asnjë ndëshkohet. Jo, asnjë kishë në botë nuk do t'i ndëshkonte. Pse? Sepse ky libri që të thashën ty, kërkon që, për shumull, sinodi, se nuk do të futem tani në kanone që uen, kanone që uen, kërkon që akti imoral të vërtetohet katër ciprish dhe në mënyrë të pak undërshtushme. Dhe këtë gjë nuk e vërteton kisha, për vërteton akuzatori. Pra në qofë se vjen... Pra kisha nuk futet në, thua ti, në hetimin e ngjarjes, tashmë, se dikur një histori është futur. Futet, po. Por çfarë? Por nuk ka mjet e kisha të vërtetojë nëse një bisedë e bërë në Viber, në Facebook. Po nëse e shmang personin që do t'ia tregoj dhe nuk Një sekondë, Paloma, po personi do mbroj veten se personi nuk është budallati thotë kishës e bëra. Personi, dëgjoj, bëhet gjyqi si një gjyq në publik, bëhet me tre shkallë, ka avokat, ka hetus, ka prokuror kishtar, ka një juri peshkopësh që e shikojnë. Po peshkopët vetë nuk kanë mundësi as aftësi teknologjike, se bie pastaj që të marrin ekspert, të vërtetojnë në qëse materiali që i qoni... Sa po thatë që kjo nuk quhet një akti dënushëm? Prit, pra prit, nuk thash, nuk ishte mjaftueshme, thash. Do shkurt, pa penetrim nuk kanë dëshkim. Në të dyja rastet, juve nuk keni nxjerr penetrim. Po, si mund të transmetohet penetrimi dhe të jepja peshkopit, jo të transmetosh. Në orë 20 të darkës. Jepja peshkopit penetrimi. Pa ato i gjykojnë organet të tjera më tej, ne thjesht treguam një fakt, ai sa na lejohet. O Paloma, juve me emisionin tuaj nuk keni ndihmuar as drejtsinë civile, sepse aty nuk ka një krim. Kjo nuk dënohet.
Jo, po duhet kalojë në këtë aktin. Nuk keni ndihmuar as drejtsinë kishtare, sepse nuk e dënoni pra dot. Se dënoni, nuk ka kish në botë që është vesh. Ka një rast në fakt ju. E thot ky, më nuk e them unë, nuk e keni debatin me mua, e keni me këta. Është 325 sinodi Nikes. Vitin tjetër mbushet 1700 vjet. Domethënë janë të amnistuar për sa kohë që çdo institucion klerik tërhiqet nga prova e tyre, sepse Paloma tha, Rudina tha një fjalë shumë të vlefshme. Cilën? Tha, nëse shmang, tha. Pra nuk e kanë dëgjuar si fillim. Nuk e kanë pritur, kanë thënë kjo kanë dëgjuar vetëm versionin e klerikut. Pra nëse shmang, pra dakord nuk kanë mjetet teknologjike. Por sjellja me shmangje, siç po ti po na qartëson procedurën. Nga brenda un di që se kam kontaktet e mia, di që nuk është shmangur, pra është marrë çështja në shqyrtim. Nga kush? Nuk çndron, ka diçka logjike. Nga peshkopi, e ke pra nga dëgjuar, është marrë ndonjëherë zonja? Është marrë ndonjëherë zonja? Pra i ke ti, i ke telefonatat, i ke dhe ti, e kemi marrë zonja. Ka marrë unë në telefon, jo zonja. Po pra po ti. Zonja, para se të vinte në emisionin ton, sa herë ka shkuar dhe ka trokitur në derë? E ke këtë informacion? E kam. Sa? Disa herë. Kush e ka pritur? Ka takuar ndonjërin nga ta? Ka takuar. Asnjërin. Ka takuar. Asnjërin. Tani do më lësh të flas? Asnjërin. Unë vazhdoj të theksoj asnjërin, sepse sa i është pyetur. Unë e di që ka takuar. Dhe di që peshkopi që është kompetencë për ta gjykuar këtë klerik. As peshkopi dhe as krye peshkopi. Janë çuar, janë dorëzuar letra nga Tirana në peshkopat, peshkopati i Beratit edhe i Fierit. Absolutisht nuk kanë krijuar një takim me zonjën. Me palën. Dëgjoj tani. Ka filluar, ka qenë në fillim dhe ka filluar një gjyq kishtar. Vetëm për klerikun. Po për kë, çka do gjykojnë ndryshe? Po nuk kanë bazuar në fakte të tjera, ata kanë vetëm një version, është bërë gjyqi shpirtëror dhe nuk kanë asnjë version tjetër. Ose të palës që denoncon. Dhe zotëria është penalizuar një muaj nga puna, është pezulluar, për arsye sepse nuk e ka denoncuar zonjën për shpifjet e saj. Prifti është akoma ta përkthej unë po ti s'm lë. Pra, zotria është pezulluar para një viti ka fajë. Pra, sipas tyre, ai ka fajë që nuk e ka denoncuar zonjën. Ka fajë që nuk ka denoncuar zonjën se ka shpifur mbi të. Dhe kjo vjen direkt nga dhe për këtë është ndëshkuar. Nga po, nga Mitropolia e Beratit. Është rikthyer prapë. Një prif. Është rikthyer prapë, sepse kanë fakte të tjera. Një prif se tani juve mund të bëni ekspertin, por në këtë rast. Duhet të më shpjego pak këtë që po flasim. Një prif nuk bën dot një kallëzim penal pa marrë lejen e autoritetit kishtar se prapë se lëpidhaloni. Ka mënyra se si sillet një prift. Pidhaloni. Okej. Timoni. Tani prifti është në pezullim. Sigurisht ato që keni nxjerrë ju e ndëshkojnë priftin, po jo me zhveshje, pra mund ta ndëshkojnë për një periudhë të gjatë ose të shkurtër pezullimi, gjatë të cilës prifti këshillohet me pendes, me kanone, me lutje, ndihmohet që të pajtohet me komunitetin, me veten dhe me Zotin, por prifti është i mbrojtur sepse thotë që unë nuk kam konsumuar aktin. Nëse nuk ka konsumuar aktin, nuk aktivizohet kanoni që është vesh. Këtë po mundohem të të them. Atëherë në vija të përgjithshme, një marrëdhënie ka nisur thjesht e paqt, ka nisur një marrëdhënie jo tendencioze që ata të godisnin njëri tjetrin, dhe në fund ishte fataliteti duke qenë se prifti nuk mbajti premtimin. Dhe kështu në këtë mënyrë ne jemi duke zbardhur dhe kemi zbardhur. Prifti mund të jetë penduar dhe nuk ka dashur ta bëjë mëkatin deri në fund. Të cilat po pse dënoni priftin që s'mbajti premtimin? Pse nuk e shikoni që prifti mund të jetë penduar, nuk ka dashur ta çojë mëkatin deri në fund dhe në një moment është tërhequr. Tani po mendoj se po ja fut kot. Jo, unë mendoj që po ja fut kot ti. Jo, unë derisa të shikoj që mëkati është ka shkuar deri në fund. Dhe çfarë do të thotë? Ka thënë mos ta bëjmë më, mos ta zgjasim më këtë. Do të dënohen vetëm momentin që kanë materiale audiovizive, sepse në këtë formë në 2002-shin, për shembull, është një ndër skandalet më të mëdha të medias amerikane, që The Spotlight, ekipi investigativ më i rëndësishëm i Boston Globe,